Zonja Zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit të Kosovës. Në pjesën e parë të IMAZH-it, me ju do t'jem unë Bashkim Visha deri në orën 18, kurse mysafirimi sotëm është zoti Recep Selimi, deputet në Kuvendin e Kosovës nga Lëvizja Vetëvendosje. Mirësevë zoti Selimi. Mirësevgje. Arsyeja pse ju kam ftuar është se djesi Lëvizja Vetëvendosje keni paralajmëruar një aktivizëm të përgjithshëm në gjithë vendin për të organizuar protesta, siç keni thënë, kundër panhajnisë, kundër qeverisë, dhe nëpërmjet kësaj kërkoni që kjo qeveri të bie. Po, nuk është e papritur që Lëvizja Vetëvendosje të ketë aktivizëm deri në tubimet e tilla, pse jo edhe në protesta. Po ashtu nuk është risi që Lëvizja Vetëvendosje kërkon shkarkimin e qeverisë së panit. Për fatkeq ka shumë arsye pse qeveria duhet të bie, por asaj që ju referuat si shkas pse ne jemi sot këtu bashkë, është aktivitetet tona të fundit që kanë të bëjnë me tubime nëpër komuna, siç ishte ai djeshmi në Vushtre, sotshme në fakt në Vushtre, nesër në Besjan në orën 1, dhe pastaj në secilën komunë nga një tubim, kontakt me qytetarët dhe diskutim me ta. Madje ndoshta për si shprehje retorike është përdorur sot që po e bëjmë nxemjen për protesta, apo çka është kjo? Edhe kështu mund të kuptohet. Por çka është kryesore që ka nevojë në Kosovë të protestohet? Kur ka nevojë të protestohet, atëherë normalisht për kërku rrëzimin e qeverisë apo kundër formës së siç po qeverisë? Rrëzimin e qeverisë, sepse ne kemi edhe në fillim, qysh prej fillimit të formimit të kësaj qeverie, kemi dhënë vërejtjet tona pse kjo qeveri nuk do duhet të vazhdonte si e tillë, qoftë në ditën e parë kur është formuar, sa i përket mënyrës se si është formuar, sa i përket raportit se si është formuar, pra kush kanë qenë subjekte politike që kanë determinuar formimin e kësaj qeverie, sepse ne nuk e kemi pasur problem vetëm pse lista serbe ka përcaktuar formimin e qeverisë, por për shkak se lista serbe ka përcaktuar dhe po vazhdon të përcaktojë edhe funksionimin e institucioneve, siç është qeveria e kuvendit e tjerë. Pastaj edhe ka një kohë gjatë që ata nuk janë faktor në këtë situatë. Jo, nuk them që nuk janë faktor. Lutem, nuk them që nuk janë faktor sepse kanë 9 deputet, të cilët po përcaktojnë në diçka shumë interesante. Ata kanë përcaktuar që as majoranca, pra as qeveria e as opozita nuk i ka numrat për kundrejt njëra tjetrës. Jo, opozita i ka sepse ata ju kanë ofruar votat e tyre për ta ardhur qeveri. Ja, nuk i ka numra sepse ata nuk janë opozitë në atë. Po flas, i ka numrat e listës serbe në këtë rast. Po, nëse do t'ja kërkonim i ka, por nëse do t'ja kërkonim bashkëpunimin me ta, ndoshta edhe i kemi. Ne s'kemi tentuar dhe as nuk do të tentojmë bashkëpunim me listën serbe në opozit bërjen, dhe kjo është e kuptueshme. E kemi deklarim prapë dhe kështu do të veprojmë. Pra ne nuk kërkojmë angazhimin ose veprimin e listës serbe në opozit bërje. Ne kemi vazhduar të kemi bashkëpunim opozitar me njën prej subjekteve politike parlamentare, siç është Liga Demokratike e Kosovës në Kuvendin e Kosovës, dhe kemi pasur bashkëveprim, do të kemi prapë bashkëveprim. Por këtë nuk e kemi kërkuar listën serbe. Por problemi është me listën serbe është që në fakt, siç thash në fillim, qeveria nuk i ka numrat për ta mbrojtur vetveten, nëse do të shkonte në mosjon besimi, ose në anën tjetër edhe opozita nuk i ka numrat për ta rrëzuar. Kështu, prandaj është në mes kjo listë serbe e cila po përcakton tash. Sikur ta bënte edhe të parën, edhe të dytën, është keq që përcaktohet prej deputet, jo pse ata janë deputet Parlamentit të Kosovës, po sepse ata janë një forcë politike marionet e qeverisë Beogradit në qeverinë e Kosovës. Dhe duke parë këtë situatë, ju thoni që protestat mund ta zhbllokojnë gjithë këtë çfarë është deri më tash? Protestat kurse kemi përjashtuar dhe kemi lënë të kuptohet që protestat përveç se janë të nevojshme, tash për tash po duken të domosdoshme, janë një për mjeteve ndër më kryesorët për ndryshimin e jetës tonë. Sepse protestat nuk janë thjesht mekanizëm një opozite që kërkon thjesht të vinë në pushtet. Jo, protestat përzimin e qeverisë në rastin konkret nuk janë thjesht për ta zëvendësuar një qeveri me një qeveri të ngjashme, po për ta ndryshuar edhe mënyrën e qeverisë, gjë për të cilën ka nevojë shumë Kosova. Sepse janë ndruar qeveria me protesta zonë. Por nëse mendon qeveria që nuk mund të rrezohet me protesta, atëherë kemi të bëjmë me një qeveri të një karakteri tjetër jo demokratik. Pse të mos rrezohet me protesta? Në fakt, kur qytetarët e Kosovës, kur qytetarët e një vendi kërkojnë
rrëzimin e qeverisë, ata kanë një arsye, sepse po të mos kishin arsye, në do të kishte as masivitet. Kjo varet edhe kush i organizon dhe sa njerëz do të jenë në protestë. Po, prandaj e thash, përderisa ka një arsye, atëherë nuk do të kishte masivitet. E masiviteti është manifestuar sa herë ne kemi thirrur protestë. Prandaj jemi tash në aktivizmin tonë, në tubime nëpër komuna, në takime me qytetarët, ku ne në fakt i moderojmë si lëvizje vendosje këto, se edhe protestat ne i moderojmë, se protestat janë qytetare. Edhe këto takimet janë takime të bashkëbisedimit me qytetarë, ku do të marrin pjesë jo vetëm lëvizje vendosje, edhe pjesë të shoqërisë civile, edhe protagonistë të tjerë, edhe qytetarë të thjeshtë. Kështu që do ta kemi një kohë, një periudhë, edhe po duket qysh në tubimin e parë, po duket që do të ketë një interesim shumë të madh për këtë linje komunikimi të rej. Po jo të paparë me herët me lëvizjen e vendosje. Ju thatë ma herët edhe dje, ka thënë kryetari i lëvizjes suaj, partisë suaj që do të kërkojmë bashkëpunimin me Lidhjen Demokratike të Kosovës, por mbajmë mend nga protesta e kaluar, LDK-ja sigurisht e hatruar, po e them kushtimisht, sepse nuk ishit dakorduar paraprakisht që të dilnit në rrugë për të protestuar. Kësaj radhe? Edhe kësaj radhe ne kemi bashkëpunim opozitar. Normalisht ne jemi subjekte ndryshme politike, sepse po të dakordoheshëm për gjithçka, atëherë do të ishim një subjekt politik. Kështu që jemi subjekte ndryshme politike, jemi dy parti opozitare në Parlamentin e Kosovës, ku ne po kemi një bashkëveprim të mirë, të kënaqshëm. Dhe ky bashkëveprim është i kuptueshëm, edhe i pritshëm, por edhe i nevojshëm. Është i nevojshëm për shkak se përballë nesh kemi një qeveri që fara është tashmë, qeveria PAN. Është e kuptueshme sepse ne jemi opozitë, por edhe në të ardhmen presim bashkëpunim për shkak se kemi një target, kemi një qëllim. Kështu që nuk kemi ndoshta bashkëveprimin edhe jashtë parlamentit atë më të dëshirueshmin, por ne jemi subjekte ndryshme, kemi selite ndryshme. Keni biseduar me ta për këto protesta? Normalisht që po, ne kemi bashkëveprim edhe bashkëbisedim të vazhdueshëm me ta, por edhe për protestën e kaluar nuk është që kanë pasur kundërshtim. Pra nuk kanë dalur subjektet politike të tjera, pra po flas, nuk ka dalur LDK-ja me bothirë ose me kundërshtu. Për kontrazi ka pasur deputet. I ka treguar arsyet pse nuk ju ka bashkangjitur, pse nuk ka bërë thirrje elektoratit vet për të dalë në protestë. Si të qoftë, ka qenë mënyrë kundrejt asaj proteste, si ju ka qasë asaj proteste, mënyrë e LDK-s, si ju ka qasë asaj proteste, por nuk është që e ka penguar, nuk është që ka bërë thirrje për të kundërtën, por nuk është që nuk kanë marrë pjesë, duke përfshirë jo vetëm qytetarë, që janë anëtarë të LDK-s, por kanë ardhur edhe deputet të grupit parlamentar të LDK-s kanë qenë pjesë e protestës. Kështu që nuk mund të them që kanë kundërshtuar. Kështu do të ardhmen. Mos harrojmë se LDK-ja është në situata tash të zgjedhjeve të brendshme, edhe është e kuptueshme që janë më të kujdesshëm. Edhe po ashtu edhe ne në raport me LDK-n e kemi kuptuar shumë mirë që ata janë në proces të brendshëm zgjedhor dhe kanë, si thua, janë në proces tjetër që ndoshta do ta lëndonte procesin e brendshëm tyre nëse do të kishte veprime për kundër. Nuk keni vetëm ju dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, partinë e opozitës, është edhe PSD-ja. Keni biseduar me ta që dilni të organizoni këto protesta ose dhe ata të bëhen pjesë e kësaj kauze? PSD-ja në fakt ose grupi parlamentar i PSD-s në Kuvendin e Kosovës nuk është opozitë. Sepse formalisht mund të jenë opozitë në aspektin formal. Por me veprimet e tyre, me ndërmarrjet e përbashkëta, me qeverinë, me voptimet e përbashkëta, me qeverinë, duke e mirëmbajtur edhe kurumin e qeverisë, duke i shtyrë përpara edhe ligjet e caktuara bashkë me qeverinë, pastaj duke qenë edhe në ekip të përbashkët negociator qeveritar, ata nuk janë tashmë opozitë, pavarësisht sepse nuk kanë marrë pozicione në ekzekutiv, ata nuk janë më prej momentit që kanë ikur nga lëvizja vendosje, nuk janë opozitë, në fakt, po kuptohet tashmë për ditë më shumë se përse nuk janë edhe me tutje pjesë e lëvizjes vendosje dhe përse nuk janë me tutje edhe pjesë e opozitbërjes. Ata kanë përcaktuar vetë këtë çfarë po them unë, prandaj unë nuk po shpiki diçka që nuk ekziston. Kemi një situatë pak kontradiktore, sepse ata po thonë që i kanë ofruar 12 nënshkrime dhe deputetët e tyre për të ardhur qeverinë. Çfarë do lloj momenti kur ofrohet mocioni i mosbesimit? Një gjë duhet ta kuptojnë ata, s'paku do duhet ta kuptonin matematikën. E dyta e kanë ofruar, unë e kam parë duke tundur një letër në Kuvendin e Kosovës, po ata nuk kanë nevojë të tundin letër me nënshkrime, ata po donin të argëzonin qeverinë, nuk do ta ndihmonin qeverinë.
e ata qeverinë e kanë shpëtuar e kanë ndihmuar në disa raste, madje në shumë raste, duke bashkëvepruar edhe në shkallë deri atje sa që janë bërë publike edhe mënyra e komunikimit të PSD-s me partitë në pushtet, edhe mos harrojmë në momentin kur një subjekt opozitar e mbështet kalimin e ligjit për buxhetin, kur e mbështet kalimin e kurumit. Kishte kushte për kaluar ligjit. Për kishte të kushtet du dalë. Unë përkuptoj që edhe në ditët e tashme, edhe në të ardhmen mund ndodhë kështu, që grupi parlamentar PSD po mundohet ta krijojë një farë pozicioni përcaktues, e mbi atë pozicion pastaj të vejë kushte të caktuar qeverisë, secilës në fund të fundit prapë ja bën kurumin. Kështu që pavarësisht kushteve, pavarësisht retorikës në kuvend, kur po vije puna për të matur, ata po përshyn andej. Kështu që për atë momenti unë nuk mund t'i konsideroj si opozitë. Arsyetimi i zoti Selimi është se ata e kanë këtë lloj opozitbërje. Nuk më intereson fare arsyetimi. Po, një sekond. Ata kanë zgjedhur këtë lloj opozitbërje duke i arritur qëllimet e tyre për interes të qytetarit. Në fakt nuk më intereson fare arsyetimi i tyre, më intereson veprimet e tyre. Ata e kanë këto mandate të grabitura, sepse nuk janë mandate të PSD-s. Mos harrojmë PSD-ja ka konkuruar në zgjedhjet e kaluara dhe nuk ka marrë asnjë deputet. Kështu që janë grup parlamentar normalisht në aspektin formal dhe në aspektin legal, ata kanë të drejtë të bëjnë grup të ri parlamentar, ose jo vetëm ata, kushdo që bëhen më shumë se 6 deputet, 6 ose më shumë se aq deputet, por nuk kanë legjitimitet për të thyrë në opozit ose për të thyrë në votat me të cilat ata janë në kuvendin e Kosovës. Nuk e kam thjesht për të nënçmuar, por nuk mund të sillim ndryshe prej asaj çfarë në të vërtetë është faktike. Ta shohim në zgjedhjet e ardhshme, unë do të respektoj për aq vota se morën, për aq mandate se morën, do të respektoj si koleg, do të respektoj fuqinë e tyre politike, por kur ata të peshohen para votuesve. Jo në këtë rast kur ata nuk kanë peshuar ende para votuesve dhe kanë krijuar në situatë krejt artificiale dhe falso, duke krijuar një grup parlamentar, e këtë grup parlamentar duke e proklamuar si forcë politike. Jo, kjo nuk është forca e tyre politike. Mirë, është kjo analiza juaj, por ata tash po kërkojnë edhe hisën e parave që ju takojnë një televizive vetëvendosje me që janë ndarë nga aty dhe është në proces amandamentimi ose ligji për financimin e partive politike dhe me këtë synojnë që të marrin një pjesë goxhat konsiderueshme të parave nga lëvizja vetëvendosje. Kur është marrë ndërmarrje për goditje ndaj lëvizjes vetëvendosje, është menduar që lëvizja vetëvendosje të ndahet. Nuk e kanë arritur ndarjen, pavarësisht që kanë ikur 13 deputet, lëvizja vetëvendosje nuk është ndarë. Por megjithatë ndërmarrja e përbashkët, bashkë me faktorën të mazhorancës, ka pasur dhe vazhdon të ketë qëllim që lëvizjen vetëvendosje të ndajnë edhe në aspektin faktik. Pra t'ja ndajnë, t'ja marrin mandatet që i ka në kuvend, t'ja marrin pozitat që i kemi në komisionet parlamentare, gjë që ja kanë arritur. Po ashtu t'ja marrin dhe t'ja grabisin edhe pozicione nën kryetarit, në kundërshtim me kushtetutat, me këtë normat dhe me logjikën në fakt. Dhe në fund kërkojnë që lëvizjen vetëvendosje t'i marrin edhe pjesë nga ajo që i takon nga mbështetja financiare që takon si grup parlamentar. Është e kuptueshme që kjo bindja atyre është që do të kaloj ligje dhe ata do t'i marrin tollat. Bindja atyre, ata mund të kenë dakordim me qeverinë, sepse ata u dakorduar me qeverinë edhe për të ikur nga lëvizja vetëvendosje, ata u dakorduar me qeverinë edhe për të vazhduar si PSD, ka qenë sponsorizimi përbashkët i faktorëve edhe brenda që ka qenë ndërmarrje përbashkët me qeverinë për të ndodhur kjo në lëvizje vetëvendosje. Ku mbështeti? Po. Dën ta ilustroj apo dën t'jap faktike? Fakte më shumë. Dëgjoj. Këta e çfarë ka ndodhur me PSD, ka qenë bashkëpunim të ngushtë me shumë faktorë brenda qeverisë. E para. E dyta mbështes në atë çfarë kanë vepruar ata, sepse e kam deklaruar një herë që për ditë po e kuptoj pse ata kanë ikur dhe me veprimet e tyre pse ata kanë ikur po e tregojnë për ditë. Atë kujtohet se media ka luajtur një rol shumë të madh në pasurimin e gjendjes reale. Atë kujtohet fol si Kadria, rastin në prezantimin e buxhetit të kur përmenda ata ilustroj pak, besoj që ky mesazh ilustron mjaft komunikimin e tyre. Pra ata në ndërkohë kanë komunikim derisa që janë bërë edhe pjesë e një delegacioni qeveritar për negociata. Ata kanë bashkëpunim me një tjetër edhe deri atje saqë kurumin zakonisht
ua krijojnë ata, pra zavancojnë listën serbe kur lista serbe s'ka qenë ato. Ata kanë shkuar deri atje, saqë edhe kanë ligjet të sponsorizuara të përbashkëta, por po ta shohim edhe retorikën e tyre në kuvendin e Kosovës, po të shohim edhe çastin çfarë kanë ata ndaj problematikën në Kosovë, atëherë kjo vetëm për një njeri që nuk shef dhe nuk dëgjon mund të mos kuptohej bashkëpunimin e tyre. Qëndron asnjë prej atyre që e kanë thënë ata se në lëvizjet vetëvendosje u ngulfat demokracia dhe u përpiqej që të bëjë gjithçka që të mitizojë Albin Kurtit, se që thuj aty ka bab, s'ka ide. Dëgjoj, po na man shumë kohë me minutat, po më vinë 15 minutat me harxhu. Kemi minuta sa dush, dakor, sqarojmë por po të kuptoj që po na man shumë kohë sa i përket PSD-s, grupit parlamentar PSD-s. Kam dëgjuar ata që thonë që është ngulfat demokracia. Edhe kush e thot? Thot ai i cili për një mandat ka qenë kryetar i kësaj lëvizje. Po thot u ngulfat demokracia pikërisht ata që kanë dashur dikujt ja mohojnë të drejtën demokratike për të konkuruar. Sepse kërkesa e tyre e di cila ka qenë. Kërkesa e tyre ka qenë që të mos konkurroj dikush. Këtë rast mos konkurroj Albin Kurti. Cila është demokratike? E drejta për të konkuruar të gjithë dhe për të përballur me votën, apo mohimi i kësaj të drejtën ndaj dikujt? Ku është tash demokracia? Unë kam dëgjuar që ata kanë thënë që s'kemi pasur hapësirë të mjaftueshme. Çfarë hapësire të mjaftueshme më shumë mund të kishin këta, ku njëri ka qenë kryetar i lëvizjes, tjetri ka qenë sekretar i përgjithshëm, tjetri me lëvizjen vendosje është bërë kryetari i kryeqytetit. E tjerë, e shumica prej tyre me lëvizjen vendosje janë bërë deputet. Çka do të kërkonin më shumë ata, se sa kaq t'ju jepte mundësi një organizatë politike? Jo, është debat që është thënë sa herë këto argumente vetëm po përsëritet ky debat për këtë çështje, por t'i kthemi asaj që keni paralajmëruar. Zoti Kurti dje ka thënë se dy liderët kryesorë të shtetit janë fajtorët e parë për gjendjen e krijuar në Kosovë. Sipas tij, taksa i ndan zotin Thaçi dhe zotin Haradinaj, por i bashkon korrupsioni dhe krimi. Konstatim që s'mund t'ja shtoj asnjë shkronjë. Ju s'mund ta shkronjë, po duhet të shtoj. Kusht. Do të them që nuk është ashtu? Do të them që ta shpjegojmë si është kjo. Dakor. Po filloj nga e dyta. Hajde. Këta i bashkon, në atë por duhet ta akordohemi. Çka i bashkoi kundërshtarët e djeshëm? I bashkoi pushteti. Në çka i shndroi pushteti? Në të korruptuar. Pra i bie që i bashkoi korrupsioni. Kurse çka i ndan ta? I ndan taksa, sepse qëndrimet e tyre janë të kundërta me një tjetrën. Njëri kërkon mbajtjen e taksës, tjetri kërkon heqjen e taksës. Çfarë ti shtoj kësaj? Këti konstatimi tash. Nuk më cilat janë faktet për korrupsione zoti Selimi, sepse faktet për korrupsione. Gjithë ditën flitet për korrupsion, ndërkohë s'ka dënime, s'ka procese gjyqësore, profilet e larta, ankesat më të mëdha se s'ka profile të larta. Kush duhet të dënoj këtë? Kush duhet të ndeshë? Sistemi i drejtësisë. Aleksandër Lumezi. Po pse jo Aleksandër Lumezi? Aleksandër Lumezi. Krye prokuror shteti. Atë ta kemi parasysh pra. Po. Ne duhet ta kemi të qartë që ndryshimet në qeveri ose ndryshimi i qeverisë nuk duhet vijë vetëm me zëvendësimin e kryeministrit, ose presidentit, ose kryetarit parlamentit. Por nuk u zëvendësua edhe me produktin, por nuk u zëvendësua edhe produkti i tyre, siç është kryetari, në këtë rast kryeprokurori, Aleksandër Lumezi, s'ka rënë qeveria pan. Aleksandër Lumezi është pjesë e këtij mekanizmi. Kur të binë këta, duhet të binë bashk. Se po s'ran bashk, s'ja kemi arritur asnjë gjë. Pse duhet të shkarkohet kryeprokurori? Pse duhet shkarkohet prokurori? Kryeprokurori. Dëgjoj, unë po kuptoj që është pyetje retorike, e unë nuk po duam të përgjigje retorike. Pa nuk ju kujtohet se ky prokuror, pse duhet shkarkohet? Nuk ju kujtohet se ky prokuror është falsifikatori numër 1? Është faktuar kjo. Nuk është faktuar zoti Selimi, po flasim për çështje zyrtare formale, nuk është faktuar. Dakor, po flasim për çështje zyrtare formale, nuk është faktuar. Po për gjendje faktike, për çështje faktike është faktuar. Si është faktuar kur një proces gjyqësor ka thënë që nuk është kështu? Proces gjyqësor më fal. Po duhet ta ilustru, po të kthejmë ashtu, po duket digresion pak, po sot un kam dorëzuar një raport që kemi mbikëqyrë një institucion. Po, autorizuar për shtetëror sigurisë. Dhe brenda asaj mbikëqyrje kemi vërejtur, kemi parë shumë Inspektorati Policor të Kosovës. Po, Inspektorati Policor të Kosovës. Dhe nuk po flas me inspektoratin fillimisht, po flas për ato çfarë kemi parë. Një bashkëpunim perfekt i shumë personave, i shumë mekanizmave të quaj, pse jo, i grupacioneve në institucione të ndryshme, duke përfshirë edhe prokurorin. Dhe në ato të gjetura kemi gjetur prokuror
të cilët kanë shkelur ligjin. Tash në këtë dosje, kujt ja qej? Ati prokurori që e gjen veten brenda këtyre shkeljeve, normalisht që ai prokuror që e gjen veten brenda këtyre shkeljeve, ose e gjen ndonjë koleg brenda këtyre shkeljeve, normalisht që në aspektin formal, në fund do të nxjerrët pafajshëm. Është Këshilli Prokurorial i Kosovës, i cili vendos pastaj se çfarë do të bëhet për të meta. A është ky Këshilli Prokurorial që e ka në krye ato që thekë nuk kam konkuru? Produkti i aferës Pronto. S'ka thënë që s'ka konkuru për Produkti i aferës Pronto është në krye të Këshillit Prokurorial. Produkt i korrupsionit dhe krimit të organizuar është në krye të prokurorisë të Kosovës. Kryeprokurori është bashkëveprues me shumë njerëz, me shumë s'pëquaj personalitete, s'mund të quaj personalitete njerëz të përfshin krim, me të cilët ai edhe sot bashkëvepron. Pra është pjesë e këtij mekanizmi dhe pa u shkund komplek ky mekanizëm. Ne nuk mund të themi që kemi ndruar mënyrën e qeverisjes. Kosova sot po vun, jo vetëm prej atyre që janë në politikë, jo prej atyre që janë të përfundojt lutën. Kryeprokurori, një sekond, kryeprokurorin e zgjedh Këshilli Prokurorial i Kosovës, e jo institucionet e shtetit. Si do ta shkarkoni ju kryeprokurorin? Dëgjoj, ai që thashun, kur të ikë kjo qeveri bashkë me qeverinë duhet patjetër të përgatitë çantat e veta të ikë edhe kryeprokurori. Të jap dorëheqje. Unë po ta them, a dorëheqje, a duhet ikë, a do të bëj ta gjej zjen vet. Bashkë me këtë qeveri duhet formalisht Këshilli Prokurorial vendos. Unë po të flas praktikisht çka duhet ndodhë në këtë vend. Se formalisht ne jemi shtet. Si të largohen nga pozita, unë po të pyes si. Dgjoj, ne formalisht jemi në shtet. Po. Formalisht kemi edhe institucione formale, po janë legjitime. A është legjitim një kryeprokuror i tillë? Mos futna në tema që do të takonte një prokurorie të merrem me këtë. Po rënda zoti Selimi? O, po më duket e lehtë bile. Pse? Po më duket e lehtë të them që bashkë me qeverinë duhet ikë patjetër kryeprokurori. Po nuk është shkarkuar kryeprokurori. Bashkë me qeverinë, Kosova nuk ka më ecë përpara në fushën e drejtësisë. Mirë. Tre arsye. Një kryeprokuror i tillë. Tre arsye pse duhet të largohet kryeprokurori. As mjafton një e para? Është falsifikator. Nuk është faktuar. Një, vazhdojmë me dytën. Bashkem, nuk është faktuar, mos më thuaj nuk është faktuar, se ke pa aty Po nëse. flasim për çështje formale të zyrtare Po s'po duam të fol për çështje formale hiç pra. Nëse bëhet fjalë për formale, atëherë shteti në rregull. Nëse është për çështje formale, edhe sovraniteti është i paprekur. Nëse flasim për çështje formale, atëherë nuk ka korrupsion. Kështu është formalizmi. Unë po flas për ajo që është faktike. Ky njeri duhet të ikë bashkë me qeverinë. Ose qeveria duhet të ikë bashkë me frutet e saj. Kjo thjesht është frut. Kjo është frut, po normal, mendimet e mia po i tham këtu. Dakor. Kështu që për momentin po t'i ndalshim analizën se çfarë mekanizmash në drejtësi ka krijuar ky njeri, si argumenti i dytë, është për të pasur frikë në Kosovë. Pse? Që nëse drejtësia ka shkuar deri në këtë shkallë, nëse drejtësi thuhet kësaj, atëherë vërtet kanë për të pasur frikë në këtë vend. Por në qytetarëve i them, mos keni frikë, por keni kurajo. Edhe keni besim se situata do të ndrojë për ta. Pra, në njëjtën kohë, nga ky vend, në vend që të kishin perspektivë të rritë, qytetarët e këtij vendit, ta gjenin këtu vetveten. Atëherë vlogu i ikjes po shkon në shkallë alarmante. Njerëzit po ikin për këtij vendi duke mos e parë perspektiven. Duke mos e parë të ardhmen e fëmijëve të vetë. Sepse tek e fundit për veten e vet si gjenerat, edhe ndoshta do ta kishin përballuar vujtjen. Kur po flasim të korrupsionit dhe Selimi, kishim para pak ditësh raportin e Departamentit Amerikan Shtetit që flet për korrupsionin për vitin e kaluar në institucionet e vendit dhe thot korrupsion endemik ka në institucionet e Republikës së Kosovës. Argumentimi i kryeprokurorit është se Departamenti Amerikan i Shtetit flet se nuk ka profile të larta dhe nuk ka vendime të prera. Si ta shpjegojmë këtë? Unë e kam përcjellur këtë konferencë dhe jo, nuk du me ndëgju, dorë zemër, nashta do të me komentu, po nuk du me ndëgju shumë tepër konstatimet e gjithmonë se çfarë thot kryeprokurori. I kemi situatë pak të çuditshme po themi, ka konstatim për korrupsion endemik, ndërkohë veprimin e kemi jo të tillë çfarë duhet përgjigjur kësaj situate. Po ti analizojmë sa korrupsion ka. Deri atje që ju thatë vetë si Departamenti i Shtetit thotë që ka endemik. Edhe po ti shohim sa lënd ka, sa luftohet ky krim dhe korrupsion, atëherë bie që në avantazh është korrupsioni. Pra vetëm po ta shohim raportin e forcave, më i fortë del korrupsioni se sa lufta kundër korrupsionit.
Kjo është përcaktuesi kryesor që ne jemi duke shkuar në humner në aspektin e drejtësisë. Prandaj duhet shumë të mos jemi rahat. Unë nuk jam rahat. Nuk duhet të jemi ne rahat që mund të ndryshoj situata duke i parë disa aspekte formale, juridike tjetër. Jo, është koha për veprim. Unë e di që aspekti formal juridik duhet respektuar dhe po respektojmë. Po ju të jemi rob të asaj dhe në fakt siç edhe tham më herët dhe shpesh e kemi konstatuar, gjyqi ka thënë kështu, nuk duhet i bindim. Po ka dalë. Se këtë gjyqin këto vendime gjyqësore po i bën dikush i cili thirrët ndoshta në drejtësi, por ka ardhur në rrugë të padrejtë aty ku vend drejtësi. E nëse ke ardhur me rrugë të padrejtë në vendin ku pretendon të bësh drejtësi, atëherë kjo është padrejtësi. Mirë. A i bie që prokuroria shtetit tashme që ka, siç po thuhet, pagat më të larta në rajon, kryeprokurorët, gjyqtarët, legjislacionin më të mirë, ndoshta edhe në rajon nuk ka zbatim të ligjit, se ligji ka këtu. Mirë, pse nuk ndodh, duke qenë se janë krejt mekanizmat, pse s'po ndodh ky zbatim i ligjit ose ligjit? Sepse ka marrë përsipër dikush të udhëheq me këtë vend që nuk po udhëheq. Sepse ka marrë dikush përgjegjësi që nuk po e kryen atë përgjegjësi. Pra nuk mund të thuhet. Pushtetet janë të ndara, zoti Selim? Dakor, janë të ndara, por pse ekzistojnë ato pushtete atëherë? Po pra, pse? Dihet kush e ka objektive dhe detyrë për ta luftuar krimin e korrupsionit. Gjyqësori prej ekzekutivet. Atë pse në ekzekutiv ka Ministritë e Drejtësisë? Politikat. Edhe nuk për politika po flas. Por nuk jam jashtë asaj. Dakor. Përderisa se nganjëherë kur ne trajtojmë tema ta zanë në kuvend. Në pushtet tjetër tash. Te legislativi, thonë mos ndërhyni në punë të drejtësisë. Sa herë që keni mbajtur seanca të jashtëzakonshme për raste në gjyqësore, ku ta diune, jeni akuzuar se keni ndërhyrë në drejtësi. Por, unë po thëmë vetëm një korrigjim për të bëj. Kemi ndërhyrë, po jo në drejtësi. Kemi ndërhyrë pa drejtësi. Sepse ato tema që kemi konstituar ne, që duhet flitë aty, ose ato tema që ne kemi diskutuar aty, kanë qenë pa drejtësi. Për rastet veç e veç, që tash nuk po e marrë një për tyre, ato tema që kemi. Pra ne kemi ndërhyrë, por kemi ndërhyrë në pa drejtësi. Sepse kur bëhet fjalë për drejtësinë ka në emër të drejtësisë bën padrejtësi shumë të mëdha. Për shembull, në emër të drejtësisë është bërë gjykata speciale. Edhe ne kemi kundërshtuar. Tash mund të thotë dikush prej jashtë ose prej larg për ta shef pse ju po kundërshtoni drejtësinë. Jo, s'po kundërshtoj drejtësinë, po kundërshtoj padrejtësinë. Ose kur kemi diskutuar në kuvend, pse po ndërhyni në drejtësi? Jo, nuk po ndërhyjmë drejtësi, po ndërhyjmë në padrejtësi. Kështu që duhet mos mbahen kaq të pandashëm drejtësia dhe padrejtësia, po ndahen një herë për gjithmonë. E drejta edhe e padrejta, dhe ti trajtojmë veç e veç. Ta sqarojmë këtë çështjen e kryeprokurorit, nëse lëvizja vetëvendosje. Dgjoj, kryeprokurori do të ikë bashkë me qeverinë. Ti pitrup. Nëse lëvizja vetëvendosje, kryeprokurori do të ikë bashkë me qeverinë sepse nuk është lëvizja vetëvendosje vjen në pushtet, zoti Lumezi nuk ka pse të qëndrojnë në karrikën poshtë. Është mirë me paketu çakrat e veta ai ku të vinë në pushtet. Kaq, s'pëdish me thomash për ma trop. Lëvizja vetëvendosje në qeveri Aleksandër Lumezi, kryeprokuror nuk shkojnë bashkë. Jeni të vendosur për këtë? Shumë të vendosur. Për argumentet që i dhatë më herët? Për argumentet që i dhatë më herët dhe për ato që si thamë dhe i thashë janë plot për fatkeqësinë shumë ta. Kur po flasim për protestën që jeni duke përgatitur për ta organizuar për ta zgjuar qeverinë, eksponentë të Partisë Demokratike të Kosovës, por edhe të partive të tjera kanë thënë se s'ka asnjë lloj kauze. Kjo çfarë keni paralajmëruar që të bëni? Është të thatë dhe është krejtësisht për pojena politik. Unë ka kur përplasemi në kuvend, edhe eventualisht e shpalosme ndonjë argument, përgjigje kundërshtarëve është ju e keni për vota, ju e keni për pushtet, ju e keni për pojena politik. Po ne këtu parti politik jemi. Por për pojena, për vota, për pushtet do të flasim në kohën e zgjedhjeve. Jo na tash po flasim për qeverisin që e keni ju, për qeverisin tuaj. Ne si opozitë po flasim për qeverisin e tyre. Dhe tash kur ne flasim për qeverisin e tyre, ndoshta aty ju dhëmb, kur ne denancojmë shkeljet. Ndoshta aty ju dhëmb, kur ne denancojmë hajnin. Ndoshta aty ju dhëmb, kur ne denancojmë korrupsionin. Do t'ju dhëmb, sepse tek e fundit për më dhimbt po jam shohin. Nuk është se po i kursejmë. Këto protesta po organizonin për të kërkuar zgjedhje të reja. Po normalisht pse nuk ka nevojë për zgjedhje të reja? Që sa herë folëm pse ka nevojë për zgjedhje? Po, me që ju referuam zgjedhjeve, që thatë se kur ju akuzoni keni për vota, prandaj protestat po thonë që po organizohen për zgjedhje. Dakor, por zgjedhjet për kërkojmë si zgjidhje e problemeve. Jo zgjedhjet për të ndryshuar thjesht qeveria, por për të ndryshuar qeverisja si zgjidhje e shumë problemeve që ka Kosova. A nuk ka probleme Kosova? A nuk po shkojnë këto probleme duke u rritur për ditë? A më thoni kush është më i pasur sot se dje?
përveç qeveritarëve? A thoni, a ka më shumë të punësuar sot, apo dje përveç familjarëve të qeveritarëve? A nuk është boll kur dalin listat për ballë nesh, të gjithë familjarë dhe grupe politike dhe partijake, dhe nuk e kanë fije turpit të thonë që unë punoj për t'i punësuar antarët e partisë time? A nuk është kjo neveritse? Vetëm kjo do të mjaftonte që të reflektonte kryeministri. Sikur të ishte problemi vetëm deklarata e dikujt që thot me mujt unë gjithë antarët e partisë time i fuz në punë, pastaj dikush shkon hala më shumë, madje thot kërkon tjetër s'do më po të punëson përveç antarët e partisë time. A nuk është kjo neveritse? A nuk është kjo arsye që njerëzit me mbledhos me thonë, o njerëz, nuk du me rrit fëmin në pushtetin tanë, në shëndimin tanë. Sepse njerëzit për ditë për rritet mbledhje, revolta. Shëqër që kjo vend e ka një lëvizje vetëvendosje, e cile njerëz dhe pak knaqur i man të organizuar. Lëvizja vetëvendosje e cila u akuzua po ashtu se në kohën e mandatit parë në qeverisjen në Prishtinë ka punësuar plot me qindra militant me kontrata për shërbime ndryshme. Kush në akuzoi? Të gjitha partitë e tjera. Jo, në fakt akuza e parë erdhi prej atyre që i kanë futur në shtanë punë, por e poshtë është çesharake, poshtë në farë skemet ndërtuar, kush është i punësuar si këshilltari i Albin Kurtit, pastaj kush është i punësuar si nuk e di se kuptova mirë, po ke çesharake, nuk e pat as parafërsisht efektin e pretenduar në gjë të tillë. Po ishin të zake nipa e mbesa. Po ku janë të punësuar ata njerëz? Punëson partia? Po normalisht në parti ka të punësuar. A ke parasysh? Po të thuash një subjekti politik që s'ka qenë kurrë në qeverisje, të akuzosh për punësime në qeveri. Në Prishtinë zoti Selimi. Po a jemi në Prishtinë pushtet sot? Po flas për mandatin e parë zoti Selimi. E thash sakt mandatin e parë. Kjo i bie që s'pas kem qenë as mandatin e parë. Jo, në mandatin e parë kemi punësuar. Kjo i bie që as mandatin e parë s'pas kem qenë kur bëhet fjalë për punësimet. Jo, kur bëhet fjalë për punësimet. Po për punësimet po flas. Ja, kur bëhet fjalë për punësimet dhe për të punësuarit s'pas kem qenë as mandatin e parë, sepse të punësimet dhe të punësuarit kanë ngelur aty bashkë me ata që kanë ikur. Sepse unë kam menduar që jemi në pushtet edhe në mandatin e parë. S'pas kemi qenë në pushtet as në mandatin e parë. Të gjithë ishin të PSD-s? Po shumica po, së njëftë tjerë, nuk e di, po si të qoftë përveç vendime politike. Po atëherë ishit vetëvendosje. Dakord, e di që pse po mundoheni ta heqni këtë? Jo, s'po mundohem ta heq, por nuk i pranoj kritikat për atyre. Po mund të pranoj kritika të tjera parimore. Po a ka qenë kështu? Nuk e di, nuk më rezulton të ketë qenë ashtu. Nuk më rezulton të ketë qenë punësime partijake të lëvizjes vendosje, por antar dhe militant subjekti tuaj që mos thuaj kush përse s'po kuptoj. Pas mos kujton ata. Mundon të ndihmoj këtij debati, s'po kujtohet një emër. Që është i lëvizjes vendosje sot në punë komunë. Ka ndalë dhe lista me ata punësuar, po tash unë nuk e di emrin. Edhe një herë, s'po kujtohet një emër, që është i lëvizjes vendosje i punësuar në komunë. Herën tjetër kur ti ashtu do ta gjej atë listë do të. Ma gjet lutem se herën tjetër kur ti. Do të kishte ndihmuar debatin. Po s'po gjej një emër. Antar i lëvizjes vendosje që është i punësuar në komunën e Prishtinës. S'po gjej. Them sot, po them me kontrata. Po momenti kur po flasim është i punësuar atje. Për shembull, unë fola për një periudhë. Ose fol për dy drejtora, sa të drejtora kanë qenë. Jo, nuk po flas për drejtora. Për një periudhë tjetër. Ti kthehemi edhe një herë çështjes për Inspektoratin Policor të Kosovës, sepse keni rekomanduar si komision shkarkimin e kryeinspektorës. Pse? Një vit punë e grupit punës për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit, madje më shumë se një vit. Pas kësaj punën e vjeçare, që kemi bërë me përkushtim tonë zemër, edhe me shqetësim për të gjeturave, i kemi listuar disa gjetje kryesore, 16 gjetje kryesore, të cilat secila veç e veç, e të gjithë bashkë janë shkelje ligjore edhe moszbatimi i ligjit. Sepse tek e fundit ky është mandati jonë. Ta mbikëqyrim një institucion në domenin e këtij komisioni, pra në fushën e sigurisë që as zbatohet ligji apo nuk zbatohet, eventualisht as shkelet ligji. Edhe kemi hasur moszbatim të ligjeve, edhe kemi hasur shkelje ligjore, edhe kemi hasur shkelje të procedurave, madje kemi hasur edhe shkelje tjera që do të jenë land, do të jenë materie për prokurorinë. Tash, të gjithë ne si antarë të komisionit jemi dakorduar për të gjeturat. Pra për të gjeturat të gjithë jemi dakorduar, po kjo ekziston. Kur një komision, një grup punës gjen shkelje ligjore, normalisht në përputhje me të gjeturat, do të jenë edhe rekomandimet. Ne kemi bërë po ashtu edhe rekomandime, po ashtu sa kemi pasur edhe të gjetura, e një ndër rekomandimet, kur ka të gjetura shkelje ligjore, e përgjegjës janë ata të cilët janë kry, atë normalisht nuk mund të themi që nuk duhet të shkarkohet, sepse po të ndodhë të kështu, po të gjejmë shkelje ligjore, e të mos të rekomandojmë shkarkimin ose përgjegjësinë,
që kemi kërkuar, atëherë bie që ne pajtuar. Emërimet zakonisht bëhen me konkurs, por shkarkimin mund ta bëj i bazuar në shkelje ligjore ministri, dhe ne kemi kërkuar ministrit që ta bëj shkarkimin e menaxhmentit aktual, pra të kryeshefes aktuale, siç ka bërë më herët, ka bërë shkarkimin e një ministër tjetër ka shkarkuar ish kryeshefin, ta bëj edhe tani, edhe të shpall konkurs. Por ne kemi kërkuar shkarkimin e kryeshefës dhe shpalljen e konkursit për kryeshef të ri, dhe pastaj aq shumë shkelje dhe aq shumë jo seriozitet ka? Shumë. Për fat keq ka shumë. Ju pak më herët ishit shumë kritik për prokurorinë, ndërkohë thatë që lënë dërgonin e prokurori. Po. A i besoni kësaj prokuroria atëherë? Pse dërgoni lëndët? Pse të mos e Duke dërgoni? qenë se nuk i besoni dhe kam një aleat tjetër për klientelizëm. Kam një aleat tjetër. Jo, s'është për klientelizëm. Cili është ai? Media. Aleat që kurs na ka trahtu. Madje si rezultati i medias, ne sot jemi në këtë nivel, po flasim për arsyeën, jo për shkasin, jo për shkakun kryesor. Pse ne jemi sot kemi hapur këtë gjë punës. Pra ne do ta nxjerrim edhe këtë prokurori para përgjegjësisë. Normalisht që shumë prokurorë që ndoshta do duhet ta hetonin këtë lëndë, do ta gjenë veten aty. E përdesa di që ka prokuror do ta gjenë veten aty, do të kemi efekt tjetër. Sido që tjetër ne prokurorisë, por kur bëhet fjalë për aspektin formal juridik, ne do të japim. Por kemi edhe një aleat, që është aleat besnik, është media, e cila ka ndihmuar dhe të ndihmojnë ta. Ma shpjego pak këtë aleat median. Aleat në shkak kuptimi. Aleat i së drejtës. Sepse të ke fundi kujtohet, media ka nxjerrur për herë të parë, para ne deputetëve, para parlamentit, para qeverisë, para çdo lloj auditori, e nxorri skandalin e ndërhyrjes në konkursin për zyrtarët e Inspektoratit të Policisë së Kosovës në fund të vitit 2017. A nuk ishte media kjo? A nuk ishte punë kjo? Bravo. Atëherë ju mund të jeni në këtë rast aleat të medias për të po jemi aleat tash. Po, në këtë rast. Si reciprok është. Mirë, sepse desha ta shpjegoj vetëm këtë çështjen e aleat, por ju duke qenë se jeni komisione që merren me sigurinë e vendit, kishte para pak ditësh një raportim të drejtorit të policisë Portot të Ministrit që ka struktura të organizuara nga jashtë që po provojnë ta destabilizojnë Kosovën dhe sigurinë e vendit tonë. Ka diçka tillë sepse kur AKI raporton është diçka serioze. Nësa mund ta parafrazoj, AKI ka thënë që ka struktura duke referuar struktura Serbisë që mundon ta destabilizojnë Kosovën. Po. Edhe në një përgjigje me publike kam thënë që pas ka zbuluar ujin e nxehtë. Po kjo dihet. Serbia çka bën tjetër? Po a mund t'i arriti qëllimin se mund të provoj, por ka arritur deri ku. Për shembull ka arritur krijoj situatë në disa zona ku ka influencë më shumë për shkak të përbërjes etnike, edhe për shkak të presionit ndaj një etnie caktuar këtë rast. Po për luginën e diellit çfarë ke koment? Lugina e diellit është thjesht kolonizim, siç ka kolonizuar Serbia gjithmonë Kosovë, është një vazhdim i planit për ta kolonizuar aty ku mundet. Por thjesht një ndërhyrje det për det e Serbisë në ndryshimin demografik të Kosovës, të popullatës Kosovës, dhe mund që ditë qysh qeveria Kosovës, jo vetëm që nuk reagon, po nuk shpreh ndonjë shqetësim për këtë, sepse ka një herë nuk reagon, pas paku do duhet të ishte shqetësuar për mungesën e mekanizmave për ta ndalur një gjë të tillë. Duket krejt qetë, po e përballojnë diçka që po ndodh para hundëve tyre, kolonizimi i ri, modern i Kosovës, me ato lagjet, nëse kujtohet, duket që edhe planet janë të njëjta me ato lagjet e Miloševićit, siç kanë qenë dikur për kthimin e kolonëve, ose për popullimin e Kosovës me serb nga Bosna. Janë në rajonin e Deçanit të marruara plus shpia. Ju kujtohet Balloqi ju atje. Juniku. Me që jeni atje, Juniku Balloqi, me se ja sezone, një farë Balloqi i ri po ndërtohet sikur i Miloševićit, tash i Vučićit në luginën e diellit që quhet tashmë atje. Jemi në fund, kur planifikoni që të dilni në rrugë? Po i referohen protestave. Ne kursi kemi përjashtuar, kursi kemi paralajmëruar me një datë, sepse agenda e protestës nuk mund paralajmërohet për tash pa i studiuar gjithë faktorët, por po duket që përveç se e nevojshme do të jetë edhe domosdoshme. Ma e keni paralajmëruar që të protestoni, por a e keni menduar se kur? Prandaj ne kemi paralajmëruar që do të protestojmë, po shkojnë vetë protesta, por nuk mund të them tash kur, për arsye se po ta përmendeni datë tash, unë krijoj situatë tre, nuk kam të drejtë ta kryej situatë tre. Zoti Selimi, faleminderit që ishni në imazh. Si, faleminderit. Miq të nderuar, kjo ishte pjesa e parë e imazhit, biseduam me deputetin e lëvizjes zëvendosje zotin Recep Selimi. Marketing e promo në pjesën e dytë me ju kolege ime Arlinda Sejda. Unë ju uroj vikend të këndshëm, takohemi bashkë të hëna në orën 7.